është objekti më i rëndësishëm për historinë që lidhet me luftën në Durrës. Mauzoleumi i dëshmorëve në qytetin bregdetar vazhdon të mos ketë vëmendje. Të paktën 2 herë në vit, pushtetar vendor, të zgjedhur, familjarë të dëshmorëve bëhen bashkë për të zhvilluar omazhe në mauzoleumin e dëshmorëve. Janë konkretisht datat 5 maj dhe festat e 28 dhe 29 nëntorit, ato të cilat përkujtojnë të rënat për çlirimin e Theut. Vëmendja përqendrohet në këto dy data historike 2 herë në vit dhe më pas askush nuk kujtohet. Mungesa e investimeve ka bërë që mauzoleumi ku prehen dëshmorët, ata që luftuan për çlirimin e vendit, por dhe ata që kanë rënë në krye të detyrës pas viteve 1990, të jetë në gjendje jo të mirë. Në pjesë të jashtme të godinës ka pjesë të rëna. Në pjedestalin e të rënëve mungojnë gërmat e shumë heronjve, madje nuk kanë munguar rastet që zona të bjerë prej e grabicëve që nuk kanë kursyer as shkronjat e të rënëve. Amortizimi në varezat e dëshmorëve në Durrës nuk mungon dhe kjo duke qartë pamjet e marra tregojnë se vëmendja këtu mungon totalisht.